Kopraci shfaqet për të Burgosurit. Dodh për herë të parë në teatrin Andon Zako Çajupi që një shfaqje teatrale të ngjitet në skenë për të Burgosurit e Drenovës, gratë Burgosura të Tiranës dhe familjarët e tyre. Komedia e Molierit me rolin kryesor të 93 vjeçarit Koço Qendro është shoqëruar me emocione të veçanta. Zamira Kita pohon se aktorët do të jenë gjithmonë të gatshëm për të dhënë shfaqje të tilla. Të gjithë njerëzit që vuajnë dënimin, u ndjen të lirë, u ndjen të kënaqur, nuk patëm asnjë lloj incidenti, përkundrazi. Ne jemi të detyruar që vazhdimisht i bëjmë shfaqjet tona për ta, pse jo dhe numri i tyre të rritet që të vinë në teatr, sepse siç e thash, është një kënaqësi shumë e madhe e dyfisht. Ndërkohë na u bashkuan edhe disa nga gratë femrat që vuajnë dënimin në burgun e Tiranës, në burgun e Grave, dhe u bëm të gjithë së bashku. 23 burra të dënuar në burgun e Drenovës dhe 4 gra të dënuara në burgun e Tiranës në shoqërinë e familjarëve të tyre patën mundësinë të argëtohen gjatë 2 orëve liri. Myfaret Elaze, emocionuar, tregon se këta të dënuar janë përzgjedhur për të parë këtë shfaqje, pasi në jetën e tyre nuk kanë gëzuar asnjëherë emocione të tilla. Këto artista sot kanë falë shpresë, kanë falë vëmendje, ata persona aty dy javë kanë ndajt me gëzimin, po dalim, po shkojmë Korçë, po shohim edhe përmit gjithë teatrin. Mos harroni se jo të gjithë kanë nivelin që jetojnë qytet, jo të gjithë kanë pa një shfaqje teatrale. Për disa prej tyne dhe ne na mundu me gjithë ata që e kanë për herë të parë. Ndërkohë, drejtori i burgut të Drenovës është prehur se të dënuarit ka nevojë për veprimtari të tilla. Do doja të thoja që ishte një dëshirë, siç e tha dhe Myfareti, e aktorëve, e stafit ton, e të dënuarve, të cilët kanë shumë nevojë për aktivitete, për shfaqje, dhe për veprimtari të tjera brenda në institucion. Nisma e ndërmarrë nga teatri Andon Zako Çajupi do të vijojë në të ardhmen me të tjera aktivitete për të dënuarit.